Ledion pranoj ta hap. Hape të lutem. Wow. Atëherë zarfi i bardhë. Zarfin e bardhë Palin. Selin, urime. Kjo tregon që ke sapo ke hapur kutinë e Pandorës. Globus Travel, ty dhe dashurisë së jetës tënde DJ Gimbos ju ju dhuron një A ju udhëtim. udhëton me ju uron. Ju ju dhuron Dhe një ju udhëtim udhëton. falas Ju në udhëton dhe ju një uron. destinacion surprizë. Ua, Ledion, sa e bukur, Globus Travel. Surpriza Po, ku? pra, një udhëtim të paharrueshëm. Tani është koha për zarfin e zi. Selin, pas çdo të mire vjen një e keqe. Pas sfidës së Bana King, ë, duhet të çosh një nominim kok më kok personat më pak më pak të pëlqyer nga publiku ë, për tekstin e këngës. Atëherë Ledion, a mund mendohem pak? Mund mendohem pak? Mendohem çik, mendohem. Okej, vetëm pak kohë. Okej. Më duhen dy emra. Me thënë drejtën, unë dua shumë ta provoj veten time. Selin më duhen dy emra. Prit, prit. të provoj pak veten time Ah, se dësh- gjithë dëshiron kjo ta testosh sfidë ka qenë veten. shumë e vështirë për mua Ledion dhe kam dashur të tregoj sa vajzë luftarake jam këtu brenda. Edhe Bri- Brikenën e kam pas gjithmonë personale, edhe është momenti që të tregoj Brikenën që unë nuk kam frikë nga Brikena për të dalë kokë më kokë. Prandaj ë, ta nga që testoj. dua të provoj veten në këtë nominim çoj Rogertin dhe Mirin. Bravo. Bravo.